është absolutisht e papranueshme me, me të dashur që Gjermania e ka njohur Kosovën para më shumë se 16 vitesh dhe shtetësit e Kosovës akoma në shumë pjesë të vendit trajtohen si shtetas të Serbisë apo Kosova trajtohet si pjesë e Serbisë. Daj ju lutem shumë që ta shikoni me vëmendje këtë video dhe ta dëgjoni me vëmendje dhe ta shpërndani sepse së se bashku me ambasadën e Kosovës në Berlin kemi rëndë dakord për të punuar në këtë drejtim që të zgjithët këtë problem sa më parë. Pjale është pra për prezentimin e shtetasve të Kosovës si shtetas të Serbis dhe për diskriminimin që po bëhet atyre, jo vetëm sa i përket në shtetsis, por edhe në shumë e shumë dokumentat të tjera zyrtare në Gjermani e në shumë për tyre trajtojt pra Kosova si pjesë i Serbis. Unë sot kam biseduar gjatë me ambasadorin e Kosovës në Berlin, Faro Kajeti dhe të dy bashkë një lotje. Të ju që keni ndonjë problem me ndonjë institucion apo ndonjë bank, apo qëfar do dokumentit jetër ku shkruan, se jeni shtetas të serbisë. Shkruani pra për këtë problem në emailin e ambasadës së Kosovës në Berlin, që do ta publikoj këtu në video, ose më shkruani mua këtu në kanalet e mia dhe un do t'ia ja dërgoj ambasadës dhe do të përpiqem që ta zgjidhim sa më parë për këtë problem. Natyrisht, pra nuk është fjala që do të zgjidhin problemet e secilit person, por në mënyrë institucionale do të kërkohet që të zgjidhet ky problem. Pra, nëse keni ndonjë problem apo nëse e dini që në ndonjë institucion, po për përdoret emri i Kosovës si pjesë e Serbisë. Na shkruani dhe do ta trajtojmë këtë problem sa më parë që është e mundur. Natyrisht, unë do ta informoj ambasadën, ndërsa ambasada do ta trajtojë. Ose i shkruani drejt për drejt ambasadës, se kjo çështje vërtet mund të zgjidhet dëshmon edhe ky rast. Për vite më radhë, Deutsche Bundesbank dhe Commerzbank e kanë përdorur gabimisht për shembull në platformat e tyre Republikën e Kosovës si pjesë të Serbisë. Pra e kanë shkruar që Kosova është pjesë e Serbisë. E kanë prezantuar si pjesë të saj. Ambasada e Kosovës ka reaguar këto ditë dhe ky problem është zgjidhur brenda një kohe goxha të shkurtër. Pra, në Deutsche Bank dhe në Commerzbank më nuk shkruan që Kosova është pjesë e Serbisë, por trajtohet Kosova si shtet më vete. E kjo është më rëndësishme, të dashur, sepse nëse dikush prej jush është klient i këtyre bankave, e ka edhe më lehtë të punoj me ato, apo të dërgoj para e gjëra të tjera pra në vendlindjen e vetë, ku shkruan që Kosova është Kosova, Kosova është shtetë. Prandaj, edhe njëherë, nëse dini rast të tjera, në shkruani, ose i shkruani ambasadës, më shkruani edhe mua nëse sëtani. E dyta, unë kam biseduar sot shumë gjatë me ambasadorin, se që thash edhe për problemet e shtetasve të Kosovës, me dokumentacionin ku shkruan se ata, janë shtetës të Serbis. E di që problemet e tila ka në veçantë në Bavari, pas të Baden-Vyrte, Bek-Belen e tjere tjere. Ambasada e Kosovës ka kontaktuar këto dit prap me autoritetet Gjermana që janë kompetente për këtë qështi. E reja është që përfajsuesi i federatës ka pasur këto dit konsultime edhe me përfajsuesit e landëve që meren me këto qështi pra, e kjo duhet të regulohet naturisht edhe në nivelin lokal në mënyrë që askush më të mos e shkruaj se personat nga Kosova me shtetësi të Kosovës janë edhe me shtetësi të Sërbis. Problemi akoma nuk është gjithur përfundimesht, pra nuk është gjithur deri në fund, por autoritetet Gjermane thonë se ato janë duke punuar në këtë drejtim dhe në momentin kur të dihet një informacion konkret, unë me siguri që do t'ju njoftoj me njëherë. Ndryshe, unë do të përpiqem që në ditët në vijem të zhvillojmë edhe një bised të drejt për drejt, pra live në kanalet tona, këtu në Facebook, apo TikTok, apo në kanalet tjera, me ambasadorin a jeti, të cilit mund t'i bëni edhe vetë pyetjet, por, për këtë do t'ju njoftoj me kohë kuptohet nëse mund t'a realizojmë këtë. Daj, mos harroni të abonohoni në kanalet e mia dhe ta shpërndani edhe këtë video sepse është me rëndësi për të gjithë shtetësit e Kosovës dhe para së gjithash mos harroni të shkruani në emailin e ambasadës apo këtu tek unë nëse keni vërejtur që në ndonjë institucion, në ndonjë bank apo ku diun, në çfarëdo lloj institucioni shkruhet që Kosova është pjesë e Serbisë, sepse Kjo është tërsisht e papranueshme, po e përsëris edhe një herë kur dihet që Gjermania e ka njohur shtetin e Kosovës ndër të parat, pra para më shumë se 16 vitesh. Faleminderit që jeni me mua dhe miropafshim së shpejti me informacionet